Vetëm sepse dështove, nuk do të thotë se ka marrë fund. Vetëm pse ke bërë gabime, nuk do të thotë se është tepër vonë. Për sa kohë që je gjallë, gjithmonë mund të provosh përsëri, për sa kohë që je duke marrë frymë, ende nuk ka mbaruar. Vetëm pse humbet, nuk do të thotë se je humbës, vetëm sepse ke hasur në pengesa, nuk do të thotë se është fundi i udhëtimit tënd. Për sa kohë që beson, gjithmonë mund të bëhet më mirë, për sa kohë që mbahesh, gjithmonë do ta gjesh një mënyrë. Nëse ka një gjë që kam mësuar në lidhje me jetën, është se me kohën, gjërat duhet të ndryshojnë. Nuk do të jesh përgjithmonë poshtë, nuk do të jesh dështak përgjithmonë, nuk kam parë dikë që qau përgjithmonë. Nëse ka kohë për humbje, do të ketë edhe kohë për fitore. Reja e errët do të paloset dhe lindja e diellit do të lindë një ditë të re. Kurrë mos thuaj kurrë, kurrë nuk është vonë. Ka ende një mundësi për një fillim të ri, jeta juaj ka ende një kuptim. Mos i jep fund asaj që sapo ka filluar, mos e prish risinë që po shfaqet. Çdo ditë që vjen, përqendrohuni të bëni më të mirën tuaj, gjithmonë jepni gjithçka, sepse suksesi është i detyruar të vijë, fitorja është e detyruar të përjetohet dhe madhështia është e detyruar të arrihet.